Gjethore, vërizi, manafer, hinthe, rigon. Po, krejt janë ta. Do më a da ku me nejte, se në që që? A përmene hinthe në përshemë, ti me hi aty në shkun ketë, për shembull për fluk, diku në xhon, apo din? Po po, sa sa. Mund të shpoj. Ne di kem lidhë gjithë ato, domethënë veçoritë edhe ke shtim në. E komboni në në një atë fortë apo bashkë. Sa që të dhon efekt kam të dhon ata në një. Po fluk e po. Po po. Ta apo jo. Ne zot në mirë ki. E për shafronin se pelezë shafronin dia çka ka. Shafroni është. Mira. Nona e këtyne krede. Kreva. A kjo është nona aty. Në përçatan 1 gram safran, llogaritet 1 gram safran. 35, ose me orin, që tash orin nuk e di sa unë Kosovën e kam qmimin halot 2018 se se kum lujt. Si jam marak mi... Sa për të një gram shafra? 35 ajra. Po, a i safroni pistili, jo safran indian. Safran indian 40 gram 5 ajra mund me kushtu. Pa e so safran. Po këtu pithuin safran qafran. Pistili. Pistili. Cili o safran pistili? Që, pistili, kjo më ka shkuja e kuqe për e morëm një kështune me, me po. Qilë që jam marë njonit. Edhe me po se cili është pistili. Po, s'ka problem. Ishtë për publikon që po, më di qka është. E shkujna. Me gjithë. A përshem pistili? Mhm. Qëto janë pistilat? Mhm. So kushtën që kjo kjese? Që që kjo kjese është 3 ore e gjysë. Pse kjo 3 ore e gjysë e 10 që zi qesi 1 gram. 1 gram. Po. Në më ndel a 5.35. Qysh përdurët kja për çka? E, kjo përdurët që qëta është e bujna për test, e bujna që qëtu. E morën ka, unë e përdurën metodën të eme, ka 5 gram. E, ka 5 pistila. Dhe 5 gram, 5 gram e myt njërin. Pua? A, 5 gram. Zgudzon ta me shumis me përdurën. Që shkujna që shto. Që, moj e dorën pak. E, 5 pistila është të lirisht në gujë. Më zëronë gjosh, po më pëdes. Mi shtin guja, mi përbija, mi mojnë ngu. Mi mojnë ngu. A për që? Mhm. Që e shumë? Kjo, pit të fillu të ashtë pik të ujtë janë njës me kalzu efektin e vetë. Oshtë i mirë për mishin e dhomve, për guhën, për parazit në guhën, ato të purët, ato në guhën. Për mërë në organizëm, qëka është mirë? Më krejtë. Ore, këtë sen, këtë gjokin e kohë ma atë rolin kryesor, me bo gjokin e kohë... Më duke të përfit me anaku, në dokon që shkëshim e mbledh një lullë, mëse kohën për stonë, po më duke të. Në shtonë se di bëdoj, nuk e di. E kam pasku me në vend, jashtë në Afrikë, dikona, nëse s'ga bëj, është filmi që u titullohet anaku, nda shahekin të i tamorin që të farë shafronën e koqë. Su në kom përstjel, di Ky për shembull te unë është ka dhënë rast se mi bënë të pyetë për shembull cilat janë konon ato ne që kum pas raste të veçanta, edhe kjo është afronit për shembull për punë synit që ka pasën trubullim sy edhe çashtu preferohet safroni më përdor. Me rikthy shikimin e synit. Mm. Pse? Arterjet domethënë, jo venat, po arterjet e vogla ato kapilarë. Po kapilarët e synit. Po ku bëhet çfarë që e përmendën çfar kolkin sekond që tham këtu në përpunë të veshka, bishti i kolit, atje ne janë arterjet që vetëm me mikroskop mund të shmi po, edhe ato formojnë kalk. E, që ky safroni nëpërmjet gjokit hyn atje ne i neutralizon enzer që aty ato formën e mjekësis popullore që ashtu e pasërën që e rikëthen të nashtërin. O, shumë i mirë. Vendi makiatës bëmin me pi një qaj bio? Një qaj bio, me pi. Ha? A filtera o është mirë më lartë? Së kje thonja që është mës pini doan halimullar, në pjo thujë mës pini doan pini qaj. Që? A o qështu? Vada qashtu. Edhe shiku si t'i lau me pomje, po. Basifatër, falimderit shumë që pranove interviste një shteknasime. Edhe ju falimderit shumë, shumë falimderit. Falimderit shiku si që në ndoqet, e i lau me shiku si me pomje edhe kush doni me orë, me po edhe me vizitu, të pak të një avlimvish me vizitu, suksesin edhe ato dhe me hongë pina dobi shëndësore që e kini. Faleminderit shumë. Faleminderit.